pastaj nuk është të bërë masturbim, nuk është qameti, nuk është të delë njëri prej feje, kanë bërë masturbimi, sikur që masturbimi i moralitet, sikur delë prej feje njëri pa masturboj. Masturbimi është haram, nëse njëri s'ka zgjedhje tjetër, shkolla, puna, s'mund të martohet, ku dëgjon e tjerë, është një zgjedhje valla. Çe do të plasi? Po plas më shpërthen me plas koka, i plas barku të shkret. Fjale Imam Ahmedit, se kujtoni se, pa e them nga xhepi im këtë, thotë Hoxha mashallah modern. Jo me Imam Ahmedi, rahimahullahu taala, ka thonë, nëse njëri nuk e përmban dot veten e tij dhe ka frikë se mos përfundojë në moralitet, lejohet. Po logjika e burrit dhe u tani, kush s'ka zgjidhje tjetër, lejohet burr. Pse më donim na i bot çuna deri gungaçë burr, donim na i bot paralizum. Zotë, alhamdulillah.